Hej, përshëndetje, unë jam Marsi. Dhe sot, në ditën e Europës, së bashku me disa vajza të klubit Let Girls Learn, do të përcjellim disa mesazhe për ju. Unë jam maturante në gjimnazin Rrëshen, një qytet i vogël në verilindje të Shqipërisë. Pra unë jam nga Shqipëria, e cila është pjesë e Europës juglindore. Gjeografikisht, por edhe historikisht, unë bëj pjesë në Europë, ama unë nuk bëj pjesë në bashkimin Europian. Unë jam një vajzë, le të themi plot ëndra, ëndrat e së cilës kanë kaluar kufin duke marrë ngjyra europiane, por jo vetëm, madje edhe globale. Dhe unë dua që të realizoj me çdo kusht këto ëndra. Ama dua të realizoj këto ëndra me Shqipërinë europiane. Unë punoj, madje besoj fort në realizimin e ëndrave të mia, dhe po aq sa besoj në to, besoj edhe në vendin tim. Dhe besoj se shumë shpejt Shqipëria do të jetë pjesë e bashkimit europian. Do të jetë një Shqipëri europiane. Unë besoj. Përshëndetje, unë jam Jonilda, jam shqiptare, jam balkanase, jam europiane, i njëti diell që lindë shkëlqen në Europë, lindë dhe shkëlqen edhe në vendin tim të bukur, mbi njerëzit që jetojnë dhe punojnë këtu, mbi mua dhe shokët e mi, që duam të jemi të barabartë me të gjithë të rinjtë e Europës. Unë besoj se Shqipëria së shpejti do të jetë një realitet europian në të gjitha aspektet. Ne e meritojmë atë. Unë besoj. Unë jam Gjilda dhe jam pjesë e 90% të shqiptarve që besojnë se është një domosdoshmëri që Shqipëria të jetë pjesë e bashkimit europian, pavarësisht se BE nuk është në ditët e saj më të mira. Por unë besoj fort në tre shtyllat kryesore në të cilat bashkimi europian mbështetet. Shtylla e parë, Komuniteti Europian, si një simbol i bashkimit të suksesshëm ekonomik e monetar që ka si qëllim krijimin një tregu të përbashkët, lëvizjen e lirë të njerëzve, mallrave, shërbimeve dhe po ashtu ndjekjen e disa politikave të përbashkëta që kanë të bëjnë me zhvillimin dhe kujdesin e mjedisit, me krijimin e një konkurrence bujqësore dhe po ashtu përdorimin e një monedhe të përbashkët dhe një sër politikash arsimore dhe sociale. Shtylla e dytë, që ka të bëjë me bashkëpunimin politik të jashtëm e të sigurisë, si një simbol i përpjekjeve për bashkimin politik europian. Shtylla e tretë, që ka të bëjë me bashkimin policor, po ashtu dhe gjyqësor dhe me njësor politikash komunitare që kanë të bëjë me migracionin, vizat, kontrollin e kufive që na sigurojnë një hapësirë të barabartë, të drejtësisë dhe të lirisë. Europa pa kufin, ku qytetarët duhet të zbatojnë ligjet e vendit të tyre, por dhe ligjet nga institucionet europiane. Unë dua ta shoh sa më parë këtë realitet. Unë besoj. Përshëndetje të gjithëve. Unë gjuhën Mirba. Paqja botërore nuk mund të mbrohet për përpjekje kreative në proporcion me rreziqet që përcaktojnë ata. Kontributi që në Europë e organizuar dhe aktivit të sjellë që të krimit është domosdoshëm për ruajtjen e marrëdhënieve paqësore. Europa nuk do të krijohet më një herë apo sipas një plani të vetëm. Ajo do të ndërtohet në bazë të veprimtarive konkrete, të cilat në radhë të parë të sjellin një solidaritet de facto. Kështu ka thënë Robert Schuman, i cili ka hyrë në historinë e projektit më madhor europian si një ndër ideatorët e saj. Edhe ne, shqiptarët, besojmë në qëllimet dhe vlerat europiane, dhe shpesojmë që sa më shpejt të bëhemi pjesë e kësaj familje të madhe. Unë besoj. Unë jam Eni dhe jam një adhuruese e Beethovenit. Bashkimi Europian ka simbolet e saj. Flamurin me fush blu dhe yje të verdh, monedhën e përbashkët euro dhe himnin Oda e gëzimit, melodia të cilit është marrë nga Simfonia 9 e Beethovenit. Dhe 9 maj, ditën e Europës, që lidhet me ditën e prezantimit të projektit të Europës nga Ministri Punëve të Jashtme të Francës, Robert Schuman, me 9 maj 1950. Whoever has created an abiding friendship or has won a true and loving wife, join in our song of praise. Yes, all who can call at last one soul, there's upon this earth. That any who cannot must breathe cheerfully away from our circle. Oda e gëzimit shumë shpejt do të jetë himni ynë i dytë pas himnit kombëtar shqiptar. Unë besoj.
Avril, unë besoj fort se armia e Shqipërisë është në BE. Marrëdhënia midis Shqipërisë dhe BE-së e kanë zënë fillim që në vitet 90, pas rënjes së sistemit komunist. Procesi i integrimit është një rrugë e gjatë, ku hap pas hapi ne i afrohemi realitetit evropian. Edhe kushtet e fundit që duhet të plotësohen për integrimin në BE, si reformimi i administratës publike, reforma në drejtësi, lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit të organizuar, si dhe respektimi të drejtave të njerëzit, bëhen të realizueshme vetëm nëse do të jenë qëllimi i përbashkët i të gjithë klasës sonë politike, në mënyrë që ne ta gjejmë veten sa më pranë BE-s. Ëndra ime, por dhe e shumë shokëve të mi, është të studioj për drejtësi në një nga universitetet europiane. Dua të formohem atje dhe të kthehem në Shqipëri e të kontriboj këtu në vendin tim. Unë dhe shokët e mi do të bëjmë një Shqipëri më të drejtë dhe më të paqtë, e jo kaq konfliktuale e problematike sikur realiteti që po jetojmë. Unë besoj në ëndrën europiane dhe do të kontriboj për një Shqipëri europiane. Përshëndetje, unë quhem Sara. Një ndër motot më progresive të Bashkimit Evropian dhe historisë evropiane është të bashkuar me shumë lojshmëri, që do të thotë bashkëtesë ndërmjet popujve me gjumë, kulturat të ndryshme, si një e tërë, mes paqes dhe mirëkuptimit. Dhe unë jam shumë e bindur dhe shpresoj shumë që edhe vendi ynë, Shqipëria, do të ketë mundësin të bëhet pjesë e këti ideali madhore, si që është ai të bashkuar me shumë lojshmëri. Përshëndetje, unë jam Jesse. Mesazhe që përcillim ne, vajzat e klubit Let Girls Learn, gjimnazi Rëshen, sot në ditën e Europës, jam mesazhe shpresë për ne dhe të gjithë shqiptarët. Sidomos në këtë situatë të pazakont të krijuar nga pandemia COVID-19. Mbar bota po kalon një periudhë të vështirë, po ashtu dhe ne. Por ëndrat, shpresa dhe dashuria për jetën janë më të forta se sa frika, ankthi dhe vdekja. Daj unë sot, besoj se së shpeti Shqipëria do t'jetë pjesë e familjes së madhe europiane. Unë besoj. Unë besoj. Unë besoj. Unë besoj. Unë besoj. Ne besojmë. Gëzuar ditën e Europës.